Kujdes, ndërsa partit përgatit e më përgjedhje, lidere do të mbajnë përgjegjës për ata që kandidojnë në siglën e tyre ju lutem verifikoni kandidatët tuaj, mos i fyën i votuesit, mos e minoni demokracin, mos provokoni korupcionin. është ky për alajmërimi që vjen nga ambasadori a shteteve të bashkuarat e Amerikës në Shqipri, Juri Kim, publikuar në logarin e saj në Twitter, ndërsa politika vion debatin për ndryshimet kushtetuese. Ky komenti ambasadores vjen pak pas takimi që ajo zhvilloj me presidentin i Lirmeta në ambjente të presidencës, ku në fokus të diskutimeve kanë shëmpikërish në ndryshimet kushtetuese. Presidenti Meta e ka kundështuar më herët nismën e mazhorancës për hapje të pjeshme të listave dhe heqje të koalicioneve. Po për këtë qështi, ambasadori Akim zhvilloj një tjetër takim të, të martë me Kryeministrin Ministrin Edi me të cilën diskutuan për pritë e shteteve të bashkuarat Amerikës që marveshja e pesjeshorit e këshillit politik të miratohet ashtu si që është dakordësuar.